e përshkruan Allahu Azza wa se qysh ecën musliman në tokë. Fat Allahu Azza wa Jalla wa ibadur Rahman, Rabbi Rahman, Rabbi Allahu Azza wa Jalla, janë ata të cilët ecën në tokë me qetsi, me butësi. Do të thonë qetësia, rahatia, necje është e kërkuar për i muslimanit. Muslimani nuk është i ngotshëm kurrë. Kto po për them, po shkak se kena pa se sa e sa e sa aksidente, e sa lëndime e Allah në rrujtë sa njerëz vdesin në për komunikacion për shkak të mos respektimit të regullave të komunikacionit. E kjo nuk lejo ato mësliman. Thëtë Allahu Azogel, Walatu l'kubi e i di kumin e të dheluke, mos e qani vetën e ju me duar tuaja në humbje, mos e hubni vetën me duar tuaja, mos e vrani vetën e ju me duar tuaja. Ka thonë Muhammedi a.s. Nuk ban mi bo dam vetit e as të tjerëve. Kujtës o musliman, Allah në rujtë ka për e atyne që jërdhën dhja, që menojnë që mos respektimi i reglave të komunikacionit është vetë vrasje. Do më thanë, në qovë se aty është shpecia kufezume, atër kufezua shpecin. Allah në rujtë, më në dëmtu vetën, familjen të anë, farefisin të anë, familjen ati në tjetërit, që që kujtës o musliman, si do mos të rritë pojlusë, Kreti në kanë tri, kreti e dim që mënojmë që i dim gjanat, nuk është ashtë Me ko keni me pa që këto që ka jeni të i ba për mi ba që e vetet, këto jenë për mi ba që e Allah në rrujtë në azof kret dhe.